Merkel publikon fotot, shikoni çfarë dhurate i bëri Rama pas takimi. Një moment nga takimi që Angela Merkel zhvilloi sot me kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama, është postuar në faqen zyrtare të kancelarisë në Instagram. Merkel pret në kancelari Edi Ramën, kryeministrin e Shqipërisë. Politikani është gjithashtu një artist dhe i solli kancelares librin e tij të fundit si një suvenir. Thuhet në mesazhin që shoqëron foton. Ndërkohë edhe vetë Edi Rama ka ndarë me ndjekësit e tij në Facebook një galeri me foto nga takimi me Merkel, madje edhe momentin kur i jep librin.